Kaka, duhet marrë të e qanë në vire kesë të pahit, së më të më qanë qiko. Të kakë mi orë të pahit. Që e cërë të? Një sarën së rëngë... Një sarën së rëngë kanë këshunim. Më të me natim, jesë mi atë shumë në merko atë të takë e vire ke reha. Shunajt të? Noe. Kanka da idu mesi baş çıkarı. Ari. Noel. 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 Ari. Noel. Ara dur çift mi çıkar Ari. Ay Noel Noel Noel. Noel Noel. Noel. Eso. Go. Ne kaufar? Kaçet? Ha? Kaçet? Çen. Kto kapes kalkhis? Çiçi mek mek bera nësënës, mek tërnuma, ha? Çiçi tërnuma, pek! Ali, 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 Ali! Ali, ka me që jesin me kërë! Rejko, ku pesin kë ke siru ma, duhe lina shumë. Ali! U, Ali, e kuso sire! Ta në gjumë e kërë! Tohle, tohle, të nëngë bera në këpët, si? Shoka, shoka! Ari, nai, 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 vonsa, nai çanum, nai. Nai lahta. Nol, nol. Ura şunut. Ari. Vons. Nol, nol, nol miara nol. Nol çabes, nol miara. Nol çabes, nol miara. Nol, nol. Nol, kuvvet aşkı sanda zanaret. Zgur, zgur. Ari, yesela. Zışınla, çe. Ari, tan karta. Mir bender, bak. Че, печи, печи, цялата. Все-таки шуна, Аймар. Ишкаме лава челинки, ход за печи, аз кану. Мой, Лари, мой. Не, не, ги не са тут. Ха. Да, и вон затърна ми, бра. Ай, мой, мой. Шунер кам вори в сиру, ме се не се ману, търна ме ни, бра. Ха. Не дук шунер ин сиру, мек шунер е зазин сиру. Келин, гесу, ата. Ата, аз шане, бърни ми, ад вас, вас ки мърцой. Shumë nërë mërë. Du përni, me shtekhnes du kaj. Ama, et kam ush dhe zbordit. Et kan kan? Et kan ush? Ha. Me që me të anë? Jeshat energia unëm, jeshat energia. Na, cik! Jeshat energia unëm. Ha, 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 Ура, дзетра, ай, не лахчикер. Да, да, ма, пъти, да, си, да, ваши проблемчика. Ето така не ли, да, хед шатен карло. Пъти му са. Не, все. До е ли зове вахенам. Те са, воч мека. Диск ич. Хайана! Ей, гаш. Те толе. Кай ни? То ми ате. Ата, че? Шана тара. Тар, лав, тар, манту. Vela.